Të pasionuarve pas librave ushtohet një hapësirë re leximi në kryeqytet. Biblioteka Misto Treska në njësi numër 10 vjen me një pamje të re dhe me një fond të shtuar me 500 tituj librash. Në administratën e kaluar, shumë prej këtyre hapësirave publike thonë, ama bibliotekë kush e përdor, pse se privatizojmë? Marrim ca lekë dhe i shpenzojmë për bashkinë. Kështu që s'pari kemi arritur të i mbrojmë thuajse me thonjë këto hapësira publike nga privatizimi dhe nga ky neoliberalizmi i frikshëm që çdo gjë do ta bëj privati. Ne patjetër që duam përdorim energjinë private, por pa çeduar ose pa humbur shansin ta negocojmë fort hapësirën publike në shkëmbim të çfarë mund të marrim nga privati. Velia i tha se bibliotekat nuk do të jenë vetëm qendra leximi, por dhe hapësira për aktivitete të ndryshme kulturore. Bashkia e Tiranës sapo ka marrë përsipër ngritjen e muzeut të Ismail Kadares. Do të bëjmë kështu me shpinë gjithashtu të Dritroa Gollit, me ndoshta shpi ose vënd takime të shkrimtarëve të tjerë. Në fund të ditës, ne emetojmë vlerat tona për të ardhmen, duke demonstruar se si trajtojmë të kaluarën. Kjo është biblioteka e tretë rikonstruktuar pas asaj në kombinat dhe bibliotekës Musine Kokalari.